Drejt për drejt, ka një komunikim për shtyp nga ana e kryetarit në detyrë të Partisë Demokratike, Keleda Alibeaj. Unë them se para së gjithash, ne duhet shohim nga vetja. Ne duhet analizojmë me seriozitet efektet e përçarjes Partisë Demokratike në rezultatin e zgjedhjeve. Ne duhet vlerësojmë si duhet punën e bërë në teren nga strukturat e partisë, impenjimin e gjithë secilit, kontributin e gjithë secilit për të kuptuar çfarë shkoi keq dhe çfarë shkoi siç duhet. Në shenjë reflektimi dhe përgjegjshmërie kam vendosur të largohem nga drejtimi i partisë dhe po ashtu nga pozicioni drejtues në grupin parlamentar. Partia duhet të riorganizohet në mënyrë kapilare, në bazë të parimeve demokratike, siç e kam theksuar në fakt vazhdimisht gjatë fushatës elektorale. Partia duhet të ketë rregulla të reja, parime të reja për të ndarë nga e kaluara berishiste dhe për të ndërtuar një aleancë me potencial për 2025. Ne do duhet kuptojmë si të flasim jo vetëm demokratëve, por dhe atyre qytetarëve të zhgënjur nga politika e 30 viteve, të cilët në fakt përbëjnë shumicën e heshtur në këtë vend. Këtë, megjithatë, nuk mund ta bëjë një njeri vetëm, qoftë ky edhe drejtuesi. Unë po lë drejtimin e partisë për t'i hapur rrugën një drejtimi kolegjal të partisë, në këtë fazë e cila unë besoj që hedh themelet për të ardhmen. Ka qenë në fakt një vendim i kryesisë që vendosi që pozicionin drejtues ta mbaja deri në përfundim të zgjedhjeve vendore, pra deri në këtë moment. Tashmë që zgjedhjet përfunduan, po largohem nga drejtimi dhe do të vazhdoj të ushtroj detyrën time dhe të marr përgjegjësinë ndaj demokratëve si nën kryetar dhe antar i kryesisë Partisë Demokratike. Këtë vit që kam patur nderin në fakt të drejtoj partinë, kemi patur disa rritje për cilat jam krenar. Ne nuk kemi lejuar. Nuk kemi lejuar që Partia Demokratike të zhbëhet. Ne nuk kemi lejuar që Partia Demokratike të shkojë drejt lindjes. Ne nuk kemi lejuar që Partia Demokratike të shkojë në rrugën qorre të anti-amerikanizmit. Gjithashtu, ne kemi mësuar të flasim lirisht. Ne kemi mësuar të themi të vërtetën. Ne kemi kuptuar që Partia Demokratike duhet jetë e djathtë, duhet jetë demokratike, duhet jetë euroatlantike. Sepse e tillë lindi dhe ky është misioni ynë. Kam njoftuar edhe mbledhjen e kryesisë për t'i bërë me dije të qëndrim timin për ditën e premte, ora 12. Unë ju falenderoj dhe ju përshëndes të gjithëve.